Ria, ria, mor brzandit. Momblel, tukaj qirë dhe bat. Diak me më qirë dhe ba. Zalian kargi. Si në të le dav kargi, të falepsh. Të ragac, ragac e pëshi minda të me khmarus. Zalian kargi, të e shiram dhe zgata i këtit. Shvidas lars. Shvidas lars? Zalian kargi, pasi matzkops kargi ja. Qebi. Magram të kënë rashua shikart. Me khom kalim qirde ba momblelat. Meri kali arvar, me e. Ukat sravat. Me bërma var, tore, kruk i ara var. Kali sadak atsis khmas, shesa nishnavat var, që mërtmanet izgan. Rar, isisit. Am bolodros, cëta bërë papiros, vëtës evita khma damizda, tuara. Ise kali var, ki, kali. Me sular vëtës evi papiros, magram. Shakiras khma ki ara, ma. Për kaci argida, më mblelat. Ara, kaci, që mi tavi me zizgheba me. Që mi tavi me zizgheba me, kaci. E bëgjë, ikhne ba kaci ginda, ha? Ara, vitar, shem të këvashin. Kaj, të aval mashin me, kaj. Më bëjak si arullit. Ria, ria. Shejt leba. Mumble li tkaj qir debat. Tiah mem qir deba. Tiah. Randes kada ik ti tveshi. Da brzandit. Shvidas lars. Magram tkveni se sasia mouno khmagakt. Ისეთი სასიამოვნო ხმა გაქვთ. გარეგნობაც ალბათ ძალიან ლამაზი გექნებათ. ანუ? ანუ? თუ ღამეც მოინდომებთ, რომ დარჩეთ, ათას ლარს გადაგიხდით თუ მასიამოვნებთ. რა უნდა ვაკეთოთ თქვენთან ღამე? Araperi, rasac kali da kaci aketeps, is. Anu? Anu? Me gavihdit anze, game. Shenc gaihdi gashi shuldebi. Baime me ver gavihdi shem rcveba. Drato shek rcvebat, me khom brmavar. Vajme, i citra, kargi, të këtë gavi këtët, mere? Mere, araperi, mere davlev të sota oden konjaks, qavrtavt musikas, gavshi shuldebit, dhe vicek vept. Vajme, merom këmarin këvs? Dhe këmari rasga i gëps me khom, Brmava. Vajme, artski, vici, ragit hrat. Icit, me roca davr brmavdi, në teli që mi es emocija da energija, dhe as kvevit qami vit. Da i se kasia mune. Vajme... Ise kasia mund. Vajme, drahat slajnët meri debat, davi benja. Modi, qem tan saklare. Vajme, vajme... Modi... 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 Vajca, meri debat, ase ucva të arqemizli, ase ucva... Vajca, kaca, kheli, jamish, vishaj me malla kali huargoni var. Bruciana, shen. Minaris, bicho, bruciani.
ვინ არის ბიჭო ბრუციანი? ვინ არის ბრუციანი? მე ამ გაზეთში დავწერე, რომ ბრმა ვარ და ქალი მჭირდება მომლელათქო. და მე შენ ქალი ხარ? მე ვარ, შენ ბრმა ხარ? რა ბრმა ვარ ბიჭო? მე ვარ მექალთანე. 500 ქალი მყავს ამ გზით დათრეული. ხოდა შენ ახლა რაც აქ ნახე, წადი აქედან, კაცო, აჯერ მოხვედი, აჯერ და ხმარ გამიცია. ახლა წადი აქედან და რაც აქ ნახე არავის არ მოუყვეთორე. 500 მე ერთ იქნებიდა. 500 მე ერთ. ვინ ვიდა?